Ndeshje e jashtëzakonshme e Teutës. Ndeshje që do të mbahet mend gjatë për lojën e zhvilluar, për vullnetin, dëshirën dhe sakrificën e treguar nga të gjithë lojtarët e ekipit Dursak, por padyshim edhe për rezultatin. Teuta fitoi ndaj Tiranës me një diferencë prej 10 pikësh. Diferenca më e thellë është shënuar gjatë 4 ndeshjeve të deritanishme të serisë së finaleve të Superligës së Kampionatit Kombëtar të Basketbollit. Me rezultatin 83-73, Teuta jo vetëm fitoi ndaj Tiranës, por dëshmoi edhe një herë se ishte dukshëm ekipi më i mirë. Dëshmoi se balancat në basketbollin shqiptar tashmë kanë ndryshuar. Entuziazmi në pallatin e sportit Ramazaniala në Durrës ishte i madh. Tashmë seria e finaleve të Superligës së basketbollit u shndërrua në një finale të vërtetë. Takimi i fundit në kryeqytet do të vendosë gjithçka. Do të jetë takimi i së dielës në pallatin e sportit Aslan Rusi, ai që do të përcaktojë se cili ekip do të shpallet kampion. Dhe Teuta e ka mundur Tiranën edhe në fushën e saj. Një augur i mirë ky për rezultatin përfundimtar. Ndeshja nisi e fortë dhe u zhvillua shumë e ekuilibruar. Loja pati ritëm të lartë gjatë 4 periodave, ku herë kalonte në avantazh Teuta e herë Tirana, por gjithmonë diferenca e pikëve mbetej e ngushtë. Tensioni ishte i lartë. Pas 3 ndeshjeve të para të serisë së finaleve, Tirana vinte me 2 fitore, ndërsa Teuta kishte 1. Fitoria e Tiranës do të mbyllte kampionatin. Ndoshta kjo bëri që lojtarët e ekipit kryeqytetas të humbin edhe durimin dhe përqendrimin, të cilët në disa raste bën edhe ndërhyrje të rënda dhe gjeste antisportive ndaj lojtarëve dursak. Gjeste antisportive bëri dhe trajneri i ekipit të Tiranës, Antonios Dukas, të cilin gjyqtarët e ndeshjes e dënuan duke e detyruar të lërë fushën. Mobilizimi, organizimi dhe dëshira përfitore e Teutës, veçanërisht në periodën e katërt, ishin aq të mëdha sa Tirana nuk mundi t'i bënte ballë vrullit të dalgës dursake. Diferenca shkoi në më shumë se 12 pikë. Lojtarët kryeqytetas ndryshuan mënyrën e lojës, nisën të bëjnë pressing në të gjithë fushën, gjë që solli edhe shumë gabime të tjera nga ana e tyre. Takimi u mbyll 87-73 për ekipin dursak. Mbështetja që sportdashësit i dhanë Teutës gjatë gjithë takimit ishte një tjetër vlerë e veçantë e kësaj ndeshje. Numri i mbështetësve ishte i madh. Shkallët e pallatit të sportit ishin thuajse plot, e padyshim që djemtë e Teutës shpërblyen edhe praninë e tyre në pallatin e sportit. Në fund të takimit, thuajse të gjithë ata që ishin në shkallë zbritën në fushë. U bën një me djemtë e ekipit të zemrës së tyre, por edhe lojtarët e Teutës bën gjithçka për t'i takuar dhe falendëruar. Ndeshja e radhës, finalja e finaleve, do të luhet në Tiranë. Dhe Teuta patjetër që do të ketë nevojë edhe për praninë e mbështetësve, për durtrokitjet dhe brohoritjet e tyre edhe në kryeqytet. I gjithë ekipi është i gëzuar për fitoren. Kjo edhe për faktin se nuk ishte një fitore si gjithë të tjerat. Tashmë Teuta ka shansin të shpallet kampione e Superligës së basketbollit. Trajneri Boban Ninić me zor gjente fjalë për të përshkruar gëzimin, por edhe vendosmërinë për fitimin e titullit kampion. We hope to we will have a good day and there in Tirana. We played today really good. Ishim të përgatitur të bënim një ndeshje të mirë. Nuk kishte rrugë tjetër. Humbja në Durrës do të mbyllte gjithçka. Në një farë mënyre ne ishim të dënuar për të fituar me çdo kusht dhe jam i lumtur që fituam. Para së gjithash, dua t'i falenderoj djemtë e ekipit. Të gjithë pa përjashtim bën një ndeshje të jashtëzakonshme. Të gjithë dhan maksimumin, sakrifikuan gjithçka. Pa tjetër që duhet falenderoj edhe Tiranën me këtë rast për ndeshjen që zhvilloj. Por, falenderimi i fundit në radhë, që pa dyshim nuk është i fundit për nga rëndësia, është aji për sportdashësit, që ishin të mrekullueshëm dhe i falenderoj të gjithë pa përjashtim për mbështetjen. Ne bëm atë që dim të bëjmë më mirë. Luaj të mirë, të organizuar, patëm edhe gabime, por dëshira për fitore ishte e madhe. Tani jemi barëz me Tiranën. Ndeshja e fundit e finaleve do të jetë edhe finalja. Dhe shanset për titullin kampioni kemi të barabarta, si ne ashtu edhe Tirana. Ajo për cilën ne tashmë jemi të sigurt, është se në Tiranë do të shkojmë dhe do të luajmë për të fituar dhe për të shpallur kampion. Lojtarët ishin po aq entuziast dhe plot besim për punën e bërë që solli fitore në këtë ndeshje, por edhe për takimin e ardhshëm në Tiranë. Kuptohej lehtë uniteti që djemtë e Durrësit kanë në skuadër, përpjekjet që ata bëjnë, fakti që janë përgjithsisht lojtarë të rinj, por me zemër të madhe. Me dëshirën për të fituar për ekipin që përfaqësojnë. Me my guys fought it out to go get the victory tonight. So I'm just very ishte një fitore e madhe, fitore vendimtare për ne. Por ndeshja tregoi shumë më tepër se sa kaq. Vërtet ne jemi lojtarë të rinj, jemi ndoshta ekipi më i ri në moshë,
por gjithçka mund të arrihet nëse luajmë bashkë, si një familje vërtet. Gjithçka mund të arrihet nëse ne ndihmojmë dhe sakrifikojmë për njëri tjetrin. Ne pikërisht këtë gjë bëm sot, e për këtë unë dua t'i falenderoj pa mas të gjithë shokët e ekipit. E dinim që ky takim nuk do t'ishte i lehtë. Të gjithë e pam që ndeshja ishte e vështirë, por pam edhe faktin se ne dijmë të luajmë, madje dijmë të luajmë shumë mirë. Prandaj edhe fituam. Tani na mbetet edhe një ndeshje për të shpallur kampion. Me të vërtetë ishte një ndeshje mjaft e luftuar. Ishte një ndeshje për jetë vdekje, ne dhe duhet ta fitojmë se s'bën dhe jemi të lumtur që kemi mundësinë të fitojmë trofeun të dielën. Ditën e dielës është finalja e sezonit dhe është ndeshja e fundit dhe shpresojmë ta kurorëzojmë me një sukses. Shpresojmë të bëjmë më pak gabime se sot edhe luajmë më mirë. Now it's 0-0. Nuk e di çfarë të them. Nuk e di nga t'ja filloj. Por që në fillim dua të them se titullin kampion duam ta sjellim në Durrës. Do të përpiqemi me gjithçka që kemi. Jemi të barabartë me Tiranën. Askush nuk ka më asnjë të vogël dyshim për këtë. Ndeshja ishte e fortë, shumë e fortë, por ne luajtëm mirë. Besoj se u treguam edhe më të zgjuar se sa Tirana. Atmosfera sot në pallatin e sportit ishte e pabesueshme. Nuk mund të ndodhte ndryshe që ne të mos fitonim këtë takim. I falenderoj të gjithë pamas. Por nga ky moment nis puna për ndeshjen tjetër, për finalen e vërtetë. Në bazë të rregullave të vendosura nga Federata e Basketbollit, ekipi kampion i Superligës shpallet sipas parimit më i miri pas 5 ndeshjeve. Kjo do thotë se dy ekipet finaliste, në këtë rast Teuta e Durrësit dhe Tirana, përballen 5 herë njëri me tjetrin dhe kampion shpallet ai ekip që fiton të paktën 3 prej takimeve. Seria e ndeshjeve finale u hap në Tiranë, ku Teuta fitoi ndaj ekipit kryeqytetës. Dy ndeshjet e tjera, atë në Durrës dhe ndeshjen tjetër në kryeqytet, i fitoi Tirana. Mbrëm, ndeshjen e katërt e fitoi ekipi Durrësak, e tani, ndeshja e fundit është me të vërtetë ndeshja finale. Megjithatë, ata që pan takimin e mbrëmshëm nuk do të kishin asnjë kundërshtim me vlerësimin e dhënë nga shumë specialistë të basketbollit, se pikërisht ndeshja që u luajt në pallatin e sportit Ramazaniala në Durrës duhet të ishte finalja përcaktuese e titullit kampion.